Miq dhe mikesha të pjesës tretë, përshëndetje dhe mirë se vini në këtë episod me formatin podcast. Do të jetë pak i pazakont për faktin se nuk kam as gola të shënuar, as gola të shpëtuar, as penallti të pritura, por kam domethënë tryezë përkrah një tifoz futbolli i cili është edhe aktivist, është edhe pedagog në Fakultetin e Shkencave Sociale, mban edhe titullin doktor i shkencave, por që mos ta shkencërojmë që në hyrje muhabetin, Arlind Qori, mirë se erdhe, kënaqësi që të kam përkrah në këtë bisedë. Faleminderit shumë, Andi. Sot bisedën do ta përqendrojmë te futbolli, e kam ndjekur pak diskursin tënd publik, e di që je tifoz, jam informuar edhe me skuadrat që përkrah ose skuadrat që të emocionojnë. Shpresoj domethënë që nuk e di, a ke pa ndonjë copëz nga këto episode tona apo ndonjë shkrim gjatë përvojës së pjesës tretë nëpër rrjetet sociale, megjithatë besoj do shkrihemi gjatë bisedës dhe do njohim më mirë njëri tjetrin. Mund ta konsideroj veten lexues relativisht i rregullt i pjesës tretë, paktën i shkrimeve. Të falenderoj. Ato i kam pas lexuar pothuajse të gjitha. Kështu që kanë qenë shkrime shumë interesante dhe që shkojnë vërtet përtej futbollit dhe më lejo të të përgëzoj për të gjithë punën që ke bërë. Shumë faleminderit për vlerësimin. Do qëndrojmë pak te kronologjia historike e futbollit, po patjetër lidhur edhe me përvojat tona vetjake. Këtu Arlind e nisim nga fillimi, nga origjina, domethënë, edhe pyetja është kush është Arlind Qori edhe a e mban mend kujtimin e parë futbollistik? Tani unë kam lindur në qytetin e Tiranës në 11 nëntor të vitit 1981, për nja 3-4 vjet e kemi pasur shtëpinë te lagja mbrapa shkollës së bashkuar, që aty janë dhe kujtimet e mia të para në një oborr vogël. Pastaj nga viti 85, mos gaboj, kemi shkuar familjarisht tek rruga Budi, edhe unë aty jam rritur edhe sigurisht gjithë shumica e jetës time të vetëdijshme, të themi kështu, ka kaluar aty. Kujtimet e para futbollistike janë këto lojrat poshtë pallatit, apo poshtë pallatit me shokët e pallatit, i binim topit. Ka pas aso kohe top elastiku që quheshin, gjë që ishin më të lirët, po mund të luaj me to, po unë mbaj mend që kemi pas luajt edhe me topa të sajuar prej lecke, domethënë Shqipëria e fundit viteve 80, kur kam qenë i vogël, ka qenë shumë e varfër, edhe sajoheshim, luanim gjithandej, pra ma kishin fusha. Kjo ishte e veçanta asaj kohe dhe mangësia e kohës sotme. Do dalim te pjesa e terreneve. Arlind, jam kureshtar, domethënë unë jam disi më i ri se ty në moshë, kam lindur vitin 1990, patjetër edhe fëmijëria ime ka qenë relativisht e varfër për sa i përket kurseve, por kishin dalë ato uniformat jo origjinale, domethënë të futbollistëve të njohur. Në kohën e fëmijërisë së Arlindit, si frymëzoheshit ju? Nëse unë shikoja një Del Piero, një Shevchenko, një Bierhoff, domethënë Ronaldo patjetër, në për bluza, ju atëherë nga i merrnit këto frymëzimet futbollistike? Jo, frymëzimet ne i merrnim nga lojtarët, po s'kishim bluza për të veshur, domethënë. Ajo ishte Kur kanë dëshmia filluar fizike. dalin bluzat në treg, ku kam qenë student pak a shumë, kështu që ka qenë një kohë ku po bluzë kombëtare se kam pas veshur, është e vërtet, po të klubeve jo. Po kur unë kam qenë fëmijë dhe adoleshent, nuk ka pas gjëra të tilla, frymëzoheshim shumë nga lojtarët. Unë mbaj mend që kur isha në 8 vjeçare, domethënë ëndra ime ishte që të takoja këta futbollistë të famshëm, të bëhesha vet futbollist, sigurisht nuk kisha pikën e talentit për ta bërë këtë gjë. Idem. Kështu që edhe s'kam guxuar as shkoj në ndonjë kurs siç shkuan një shok të Për mi të aso regjistruar, kohe, për të po. regjistruar jo, se s'kisha as talent asgjë. Kështu që luaja poshtë pallatit, luaja në ato fushat vërdall nga qyteti studenti që ishte afër shtëpisë tonë, po edhe te një fushë që unë e përmend shpesh, ka qenë një fushë midis ambasadës amerikane të sotme dhe ambasadës italiane, janë katër pallate tani. Po në vitet 80-90 kur unë Ka jam qenë rritur, fushë unë ka qenë fushë dhe luan të gjithë lagje, luani fëmijët, mund kem luajtur pafundësisht herë aty. Kështu luajm. Pëlqimet e para futbollistike të kujtohen, nuk e di, një sulmues për shembull, ti përmendë vitet 80, vitet 80 kanë pas kulmin e flamurtarit në Europë, vitet 80 ka qenë një Tiranë shumë e fortë, 17 nëntori atëherë që ishte edhe baza e kombëtares. Vitet 80 kanë pasur ngjarjen e Partizanit në Lisbon ose ardhjen e Neptun Bajkos, trajner nga Coverciano, vitet 80 kanë pas një titull të Elbasanit, domethënë ka pas larmishmëri, një Shkodër të fortë, patjetër edhe me futbollin e huaj, apo me që po më tregon. Po e nisim, Ato po e vite, nisim po flas nga për vendasit. Shqipëria. Mbaj mend që aso kohë skuadra e Elbasanit quhej Labinoti. Labinoti. Këtë e kam fiksuar që aso kohë. E dyta, unë jam bërë tifoz e Partizanin në ato vite. Nuk e mbaj mend a ka qenë 186 a 87, se është vështirë të mbash mend aq shumë, po jam bërë më një herë tifoz me Partizanin. Partizani ka pas një plejad shumë të mirë lojtarësh aso kohe. Unë kisha shumë për zemër veçanërisht Ylli Shehun, Lefter Millon edhe Perlat Mustën. Edhe shumë të tjerë pastaj, disa prej tyre mund t'i mbaj mend edhe me emra që deri më sot. Luanin shumë mirë, po unë ua them nganjëherë edhe studentëve të mi kur flasim në, si thua, në kohën e lirë, ju them ju nuk e dini çfarë fati kam pasur unë ose brezi im, thotë çfarë fati. Ne shikonim ndeshjet e futbollit në televizor vetëm bardhezi. Madje unë e mbaj mend ndeshjen e parë që kam parë me ngjyra, ka qenë kampionati botëror 1990. Okay. Ndeshja Holland Irland, kemi shkuar tek shtëpia një të afërmi që kishte televizor me ngjyra. Si quheshin televizorët me ngjyra në atë kohë? Arin oh, markat, kush kanë qenë këto njohura të para? Grundig, më duket, okay. Tani nuk e mbaj mend mirë. Mirë po, i them studentëve, ju e dini çfarë mrekullie ishte që ti të ishe mësuar të shihje ndeshje futbolli vetëm bardhezi, për shembull kur shihje ndeshjen Partizani Dinamo, mezi vëreje cilat ishin skuadrat, sepse bluja me të kuqen bardhezi dilnin pothuajse një lloj, dhe kur shkoje në stadium te Qemal Stafa, të dukej gjëja më e bukur në botë, domethënë fusha e blertë dukej mrekullia vet, fanella e Partizanit që ishte e kuqe, edhe e kuqe si atlas, ishte e jashtëzakonshme, do të bënte për vete edhe kështu estetikisht, kështu që unë jam bërë tifoz i Partizanit aso kohe. Sigurisht, me t'u bërë tifoz i Partizanit, biles që në kopësht. Pse them që në kopësht, se mbaj mend një shokun tim në kopësht, pastaj e kisha edhe në shkollë, Marin quhej, edhe ai ishte tifoz i Tiranës, edhe kishim këtë Një pas derbi domethënë që në hapat e parë. Që aso kohe flisnim sot dhe debatonim me njëri tjetrin, po ashtu mbaj mend një herë Nuk e di si ka ndodhur, por uh, e kam parë skuadrën e Partizanit në plazh ku shkonin me prindërit vitet 80. Konvaleshencë ndoshta. Aty ka që ndoshta konvaleshenca e ushtrisë. Aty grumbullohej edhe një skuadër për përgatitje. Im atë ka qenë oficer, kështu që në të rrallë ne shkonim për edhe për pushime këtë konvaleshencën e ushtrisë, unë mbaj mend që kam parë futbollistët e Partizanit ato ishin mrekulluar, domethënë mund të kem qenë 6-7 vjeç. Edhe më është fiksuar ende dhe mbaj mend emrat e fytyrat e futbollistëve prej prej kësaj përvoje. Ka qenë, fal që ta ta them, ka qenë një ë uh, jo vetëm për mua si fëmijë, por tani si rritur, besoj ka qenë një futboll goxha cilësor aso kohe. Mbaj mend se meqë përmende Flamurtarin, Unë ndeshjen e Beogradit e kam parë në shtëpi, biles tek siç mblidheshin komshitë tek shtëpia e një komshiu. Po. Aso kohe do ta kapje Beogradin me ato grupet, mm -hmm. se ishte paligjshme. Për mua se pa imagjinuar se s'kam jetuar domethënë. Dhe cilësia ishte jashtëzakonisht e keqe. Kuptimi një ndeshje jo vetëm bardhezi, po me miza quanim ne, mezi shihej, po mbaj mend gëzimin e të gjithëve kur bëri gol Sokol Kushta. Një, një entuziazëm dhe pastaj edhe ato këngët që dilnin gjysmë bejte të legjenda legjenda thotë që dridhet ende ajo ajo shtylla atje në Beograd nga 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 djathta nga djathta Kushtës. Ë kronologjikisht, nëse nëse mundesh Arlind, mm -hmm. të na tregosh pak rritjen tënde, por ta bëjmë kështu, domethënë pak sportive, paralelisht me ngjarjet e futbollit. Dhe një ngjarje e madhe kur ke qenë në fillore, një tjetër në tetëvjeçare, gjithmonë futbollistike, edhe edhe ta lidhim edhe me futbollin e huaj. Ë nuk është e vështirë ta zbulosh që je tifoz me gjermanët. Nuk e ke shkruar herë pas here këtë gjë. Shiko, unë jam bërë tifoz me Gjermani, kam përshtuar dis pak përpara pak përpara kampionatit botëror të 1990-ës. E kisha shumë për zemër Lothar Matteusin. Ishte aso kohe, biles po, doli lojtari më i mirë 1990-ën. Po, edhe mënyra si luanin futboll ishte e jashtëzakonshme të paktën për për mua aso kohe. Mund të kem qenë klasë 2 ose në 3 1990-ën. I kam parë të gjitha ndeshjet edhe kam bërtitur i gëzuar kur ka fituar Gjermania, kam dalë në ballkon dhe kam bërtitur i gëzuar kur ka fituar Gjermania finalen e 1990-ës, pas aso kohe duhet keni parasysh që në Shqipëri u hapën edhe portat e ambasadave, domethënë ka qenë një periudhë shumë e trazuar politike dhe sociale. Shumë njerëz u futën në ambasada dhe unë e kisha shtëpinë shumë pranë asaj, jo, asaj që aso kohe quhej ambasada italiane dhe pastaj u bë ambasada amerikane. Dhe unë kam parë atë kamionin që nga ballkoni im, plot me njerëz që goditi muri ambasadës italiane, edhe janë hedhur njerëzit. Ke pas dëshmi kështu po. okulare. Ka ndodhur një gjë te ambasada gjermane, po sigurisht, aty s'kam qenë dëshmitar. Kështu që Shqipëria ka qenë goxha e trazuar uh, aso kohe. Uh, po ashtu mbaj mend sa kam vuajtur si në prag të adoleshencës në 1994-ën ku Gjermania është eliminuar nga Bullgaria në çerek finale 2-1. Do të vuajtur dhe europianin në 92-shit besoj. Po aty ishte më pak sa arritën deri në finale, po këtë mbaj mend veçanërisht që në 1994-ën ka humbur në çerek finale Gjermania, ka bërë gol Matteusi me penallti, pastaj ka bërë gol uh, Stoichkovi me goditje dënimi dhe pastaj Lechkovi me me kokë. Dy legjendat të Bullgarisë. 2-1, e pabesueshme për mua që prisja që skuadra që unë isha tifoz të fitonte përsëri. Ka ardhur jashtëzakonisht shumë keq edhe s'e ka marrë vetë kështu në humor, domethënë për për sa e sa ditë, gjithë shokët që ishim në. Klas, aso kohë ishim tifozë me Gjermaninë, kështu që ishte një lloj kështu pikëllimi kolektiv. Duke qenë se ti je edhe studiues i këtij lënde, patjetër përfundove me gjithë. Aq shumë u mërzitëm sa që përdornim emrat e lojtarëve të Bullgarisë për të sharë dikën. Kur do ta shash dikën do të quaje Lechkov ose ose Stoichkov. Kokra e Balakovit. Arlind, duke qenë se edhe studiues i kësaj lëme, domethënë i, i sociales, pak a shumë i shkencave, shkencave shoqërore, nëse është përkufizimi i qartë. Në rregull. Afër jemi. Ë Përmende pak domethënë këtë kontekstin sociopolitik, domethënë përplasjet e mauneve apo nuk e di, autobusëve me me, me muret e ambasadave. E si ishte më pas futbolli, futbolli lokal gjithmonë në sytë e një fëmije që po rritej, uh, sepse shumë nga futbollistët e asaj kohe, edhe emra që ti përmende, apo edhe emra të formacionit Partizanit, për shembull kanë ikë në ambasadat, domethënë 86 87 Skener Gega që qendërmbrojtës ka ikë në ambasadat në Gjermani. Si ishte në pasqyrimi në futbollin, futbollin lokal, domethënë i asaj çka po përjetonte Shqipëria. Kriza dukej kollaj, se unë shkoja shpesh në stadion, domethënë. Futesha pa biletë, se isha fëmijë, gjeje me një xhaxh për me një xhaxh për dorë dhe futesha. Do deri nga mosha 13-14 vjeç kam pas hyrë. Ë, uh, ajo që binte në sy menjëherë ishte braktisja e stadiumeve. Pra, në stadiumet deri në 90 91 ishin ka pas qenë plot. Paktën në ndeshjet e mëdha ishin plot, domethënë, pa diskutim. Dhe jo vetëm ishin plot, por edhe tifozeritë ishin e përziera. Sot njerëzit nuk arrin ta ta imagjinojnë se si po të luaj Tirana Partizani aso kohe. Stadiumi ishte komplet i ndërthurur, pra nuk është se kishte tifozeri të organizuara. Si ka qenë metafora, s'ke ku hedh një kokërr mollë. Po pra, plot, po ka pas, nuk ka pas tifozeri të organizuara. Njerëzit zakonisht shkonin në stadium me shokët, njëri shoku ishte me Tiranën, tjetri me Partizani, sot nuk para e gjen jo, është e pamundur kjo ta bësh. Po. Por ajo që ndodhi në vitet 90 ishte që sidomos kur luante kur luanin ekipet e kampionatit shqiptar, stadiumet u braktisën. Biles edhe kur luante kombëtarja janë braktisur. Janë videot, sidomos në ndeshjet kombëtare, për shembull është ai goli i famshëm i, i Ylli Shehut me me Suedinë, stadiumi është. Po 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 po. Uh, a ditë unë e mbaj mend që ka, ka rënë një shi i jashtëzakonshëm, sa që se bashkë me shokët donim të hynim po në stadium. Se po deka ndjesë domethënë, po që ta shfrytëzojmë uh, rastin. Donim të hynim në, në stadium, u lagu u bëmë qull dhe kemi ikur në shtëpi, po ai ajo boshllëk në ndeshjen me Suedinë është për shkak të atmosferës të motit. Por unë dua të them që në vitet 90, pastaj kur luante kombëtarja, stadiumi është mbushur për shembull vetëm kur ka ardhur Gjermania në 94-ën. Po goli i Zmianit, i Zmianit, po, domethënë Panos. Por zakonisht kur luanin ndeshjet normale ta themi kështu, kur Shqipëria luante me Gjeorgjinë për shembull, apo kështu po. stadiumi ishte treçerek bosh. Aq më pak kishte tifoz kur kishte ndeshjet e kampionatit shqiptar. Edhe ishte e trishtueshme, po edhe e kuptueshme sepse keni parasysh diçka që një pjesë e mirë e lojtarëve janë larguar nga Shqipëria, domethënë më e mira e kampionatit shqiptar ah, po. ikën jashtë, ra niveli i futbollit. Për shembull Demollari i Dinamos nuk ishte, po, Minga po, i po. Tiranës nuk ishte, Musta i Partizanit nuk ishte për të marrë vetëm rastin, rastin e Tiranës. Milo e gjithë këta. Arratia e dy futbollistëve të Vllaznisë pak më herët Bëshenit po, po, edhe po, po. Hoxhës që ishte, nëse këto janë tema tjera. Ë mos ta dramatizojmë shumë situatën, pse Bayern, pse Roma, pse Partizani dhe pse Gjermania? Dhe ka një video në rrjetet sociale, për para se të përgjigje tani që. Nëse për humor kjo. Ka një video në rrjetet sociale që pas fitores së Romës këtu në Ligën e po, po. Konferencës ka një shpërthim kështu. Po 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 po. po. Shiko, me Partizani jam bërë si fëmijë se Partizani ishte skuadra e si thua e kohës po, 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 për ato momente. Edhe kam përshtypjen që ka qenë dhe një ndarje që zakonisht me 7 nëntorin sot Tirana aso kohësh bëheshin ata që ishin dhe me origjinë nga Tirana. Dhe unë kisha lindur Tiranë, por origjina e prindërve të mi nuk ishte nga Tirana, kështu që ishte një lloj ndarje gjeografike. Po mund bëhesh edhe me Dinamon, por jam bërë me Partizanin se ishte skuadra më e bukur aso kohë. Në atë kohë kur bëhesh tifoz patjetër. Pastaj tifozeria ime me klubet ka rrjedhur prej faktit që isha tifoz i Gjermanisë. Do thuash ti çdo tifoz i Gjermanisë është tifoz i Bayern, do thuash çdo me Romën pastaj. Sepse me Romën luante lojtari im i preferuar aso kohë i Gjermanisë, Thomas Hässleri. Ah, jo Völleri. Thomas okay. Hässleri, Thomas, Thomas Hässleri kishte shkëlqyer në Evropianin e 92-shit. Unë isha mahnitur prej tij, kishte zëvendësuar Matteusin në zemrën time prej fëmije. E meqenëse Thomas Hässleri ato 2-3 vite luante me Romën, unë u unë u bëra me Romën. Sigurisht Hässleri iku nga Roma, unë mbeta me Romën edhe sot jam tifoz i flaktë qoftë i Bayernit ashtu edhe i Romës. Fatmirësisht rrallë ka ndodhur që Bayerni dhe Roma të luajnë kundër njëra tjetrës, një apo dy herë ka ndodhur sa sa kohë nuk e kujtoj. ka luajtur Champions League, por atëherë kur kam dashur të zgjedh kam qenë me Bayernin, po që Okej, okay, e qartë, e qartë, e qartë. Ë, si shkove në shkollë në ato vite, po prezumoj që ke qenë mirë, domethënë duke parë ku je sot, edhe për sa i përket domethënë vazhdimësisë në karrierën akademike. Po përtej këtij fakti, e doja të pyesja, kur nise ta kesh atë ndërgjegjen kritike ose informacionin e mjaftueshëm, domethënë për ta kuptuar që futbolli është pasqyrë e shoqërisë asaj që jetojmë. E kur i more pak ato zhgënjimet, shiko se Shiko, një nga zhgënjimet që kam pasur unë, ka qenë ndoshta kam qenë student, kur në biseda e sipër dikush më thot me siguri dhe unë e kam besuar që ndeshjet shiten. Do thënë, ma tha dikush që e mora se ishte sigurisht më shumë se thashetheme. Se kështu thashetheme që ndeshjen shiten po, përgjithësi kisha dëgjuar, po. Kur e dëgjova pastaj më erdhi vërtet shumë keq dhe thash me vete sa herë jam lagur me tim vëlla në shi duke parë ndeshjet. Sidomos kampionati shqiptar, se bëj fjalë për kështu lloj ndeshje ose të skuadrave të kampionatit shqiptar nëpër kupat e Evropës. Edhe kjo më ka, si thua, më ka zhgënjyer mjaft edhe më ka bërë që për një farë kohe të kem qenë i shkëputur nga stadiumi, sidomos për ndeshjet e kampionatit shqiptar, jam kthyer mjaft më vonë pastaj për të rindjekur ndeshjet e kampionatit, ndërkohë që kombëtaren e kam ndjekur gjithmonë. Sigurisht më ka bërë dal nga dal përshtypje fakti që skuadrat dhe nëpër botë janë komercializuar mjaft. Gjithsesi unë kam arritur të ndjek dhe të jem dëshmitar i një kohe ku kishte ende lojtar flamur, si thon. Kështu Francesco Totti te Roma, ku unë isha tifoz, edhe jam tifoz, Maldini te Milani. Sot kam përshtypjen nuk ka më të tillë, ose të paktën nuk ka nëpër këto skuadra të mëdha edhe të gjithë njohura. Një rast ka qenë për shembull Jonas Hector kur qëndroi te Gjermania që ishte në ligën e dytë, po, edhe më qëndroi me Kölnin apo. E mori edhe Gjermania e grumbulloi edhe përbënte sensacion se si ka mundësi. Edhe më pas është influencu faktikisht edhe publiku, më mirë se s'është lojtar i madh, sepse nuk e kupton domethënë që ti je flamur, jo detyrimisht duhet të jesh lojtar i madh. Jo çdo gjë matet me cilësinë e asaj që ti të bësh me topin me këmbë. Edhe futbolli ka dhe zemër, ai që ka bërë më shumë sakrificën ka qenë Francesco Totti, sepse ai ka qenë nivel shumë i lartë si futbollist dhe Roma nuk ishte skuadër se Maldini me Milanin, Milani është goja skuadra më mirë në botë. Me Maldini patjetër. Nuk se ke ku shkon. Ose Del Piero në Juventus diçka afërsisht e ngjarë. Kurse Totti me Romën përveç se një kampionat, më duket i Kupit Italie, nuk është se ka fituar gjë tjetër. Në drejt, në drejt. E ka pas kërkuar Real Madridit, Milani aso kohë, gjitha skuadrat dhe ka qëndruar dhe është për të vlerësuar. Na flasin shpesh brezi yt, po edhe pak më të mëdhenj, domethënë në moshë se ty për klasat sportive, për organizimin sportiv, si ka qenë atë kohë nëpër shkolla? Organizimi sportiv dhe unë kam edhe një pyetje faktikisht që ka të bëjë edhe me të sotmen. Ku është përkeqësuar organizimi sportiv në arsimin publik, edhe si mund të përmirësohet? Shiko, un kam qenë nxënës. Sepse je aktivist edhe drejtimi yt tani politik e publik ka marrë një lloj zhvillimi. Un kam qenë nxënës nga viti 88 në tutje, ka qenë vitet e fundit të sistemit kaluar. Mbaj mend që një herë na kanë çuar një Spartakiad, kemi pas vrapuar tek stadiumi Dinamo ose Selman Stërmasi, quhet, që është quajtur më vonë. Por nuk mbaj mend kemi pas klasa sportive, më kemi pas bërë fiskulturë, kemi pas bërë luani me top, bëni shumë çka tjetër, por jeta sportive për fëmijët ka qenë të luaje me top ose të oborri pallatit ose të shkoje te një fushë aty afër, ose të përdori oborret e shkollave për të luajtur. Klasike, luaj me lagje. Pikërisht. Ndoshta brezi çik më herët se unë mund të ketë përjetuar këto klasat e mirëfillta sportive. Nga ana tjetër sot nuk ka asgjë. Do të sot Tirana nuk ka as një minimum në përqindje të fushave që ka pas dikur dhe të hapësirave publike. Unë e ndjej me fëmijët e mi, nuk kemi ku t'i çoj që të luajmë me top. Duhet të paguajmë një kurs privat që t'i bien topit 3 herë në javë, por nuk e ku shkon ose nëse do shkosh diku do shkosh të luash mbi pllaka. Nuk është se ke një fushë apo një mjedis të përshtatshëm, ose duhet të ecësh shumë për të arritur te ai që ka mbetur parku i liqenit për të luajtur pak. Kështu që sot jeta sportive e fëmijëve është jashtëzakonisht e varfër dhe ushtrohet vetëm nga ata fëmijë prindët e cilëve kanë para, të paktën i përkasin shtresës mesme e sipër që të mund të paguajnë mund të paguajnë kurse sportive. Për fëmijët e tjerë pastaj është katastrofë, sidomos në qytetin e Tiranës, ku hapësira është përvetësuar për të ndërtuar kulla e për të fituar para të madhe. Kam jetuar diku te 6 vjet e gjysmë në Itali, edhe aty është problemi tjetër, është më tepër teknologjia, hapësirat janë, po fëmijët domethënë janë më të përqendruar te teknologjia, edhe tani kanë këtë ankesën italiane, duke qenë se kanë pa futbollist kalibrit Totit, Del Pieros, Baggios apo më herët Riverës, a nuk e di unë, Mazzoles, futbollist super teknik, brilant. Tani thonë që kur i çojmë në akademi ka humbur krijimtaria, ka humbur domethënë ai futbollisti teknik, ai që t'ikën një kundër një, një Mazreka, domethënë lokal që t'ikën ballë për ballë sepse po marrin atë formimin akademik topit le të themi, që ti duhet vraposh, duhet të jesh i disiplinuar më tepër se sa futbollist krijues. Domethënë ne s'kemi hapësira, po duke i çu humbim krijimtarinë për faktin se s'kemi hapësira publike ku të luajnë. Humbim krijimtarinë edhe sepse regjistrohen më njëherë në shkolla në rast, në shkolla futbolli në këtë rast. Në Nëse duan të duan futboll edhe jemi domethënë minus, është dhe rasti kombëtares tani që rroft diaspora që po na prodhon fëmijë që të vinë të kontribuojnë për kombëtaren e madhe. Si praktikisht nuk e ku luan Tiranë, nuk e ku luan, domethënë të ikën topi menjëherë në rrugën e makinave. Domethënë praktikisht nuk e ku luan. Domethënë Tirana e para 30 viteve ose edhe edhe 20 viteve ka pas jashtëzakonisht shumë hapësira. Unë kam pas luajtur fëmijë shumë tek fushat e zeza që quhen në qytetit studenti. Po, Beksat kemi pas në këtu afër. Aty tani është bërë ka qenë deri vonë një parkim i madh autobusësh, tani do ndërtojnë ca kulla, ku di unë çfarë, po aty ka pas fusha handbolli, volejbolli, basketbolli, përveç një fushe shumë të madhe futbolli, por fëmijët mund të luanin tek fushat e handbollit, si karçeto. Po, mund të si karçeto, domethënë luante kushdo, luaje derisa të binin këmbët. Në vizionin tënd, si mund të përmirësohet diçka e tillë? Na duhet të rikuperojmë aq sa është e mundur hapësirën publike. Unë kam qenë kandidat për kryetar bashkie para dy vjetësh në Tiranë dhe qëndrimi ynë ka qenë dhe vazhdon të jetë asnjë leje ndërtimi më brenda unazës së madhe të Tiranës. Tirana është mbingarkuar. Dhe aty ku është e mundur, ne duhet të rikuperojmë hapësirën publike dhe ta transformojmë hapësirën publike, të krijojmë mundësinë që fëmijët, po jo vetëm fëmijët, por njerëzit përgjithësi të luajnë. Një gjë që duhet bërë në mënyrë urgjente është duhet të hapen dyert e shkollave. Nëse e ke vënë re, kur mbaron shkolla, dera jashtë e shkollës mbyllet me çelës. Pse mos luajnë fëmijët e lagjes? Siç kemi pas bërë ne, në si, oborrin e shkollës. Si ndodh edhe në Perëndim. Si ndodh kudo. Një raste konkrete. Unë te ajo shkolla që kam bërë unë, quhej dikur konferenca Labinotit, pastaj Osman Viderizi, unë i shoh fëmijë që kapërcejnë kangjellat, është e rrezikshme. Pse mos hapet dera? Të luhet. Po të luhet, po si ata beton janë edhe hekur, nuk e çu bën edhe duhet t'i prish, nuk i prish dot. Ose palestra me pagesë mas dite. Dakor, është palestra flas e shkollës. E di, e di, e di që është për të bërë lek ca njerëz ndërkohë që fëmijët janë jashtë. Pra duhet të krijoheshin mundësitë që këto, kjo infrastrukturë uh, sportive që është të përdorej nga më sa më shumë fëmijë dhe të rinj. A drejt, e drejt. Mirë, nuk po të çojmë aty se po lodhesh këto ditë besoj duke dhënë informacione të tilla për sa i përket programit e, dhe aktivitetit politik, po sot jemi të flasim për futboll dhe më tepër nga këndvështrimi e, si tifoz e, futbollistët e tuaj të parapëlqyer të të gjitha kohërave. Për sa kohë sheh futboll. Përmende pak ato që të iniciuan me lojën, lojtarët gjerman, po më pas edhe gjatë moshës ku je rrit, besoj ke pas pëlqime edhe për futbollistë tjerë që të kanë kënaqur synin. Po, zakonisht unë ka që kam një ndjenjë të fortë besnikërie dhe tifozerie për mua gjithmonë tifo, futbollistët më të mirë ata me të cilët kam qenë tifoz unë, që jo detyrimisht objektivisht janë të tillë. Për ty, kur unë kam qenë i vogël dhe adoleshent, këmbgulja shumë që futbollisti më i madh i gjitha kohërave ishte Lothar Matteusi. Me gjasë nuk është e vërtetë. Por mua ashtu më dukej aso kohe. Sot për shembull më pëlqen shumë Jamal Musiala i Bayernit. Super lojtar. Është shumë lojtar i mirë, domethënë. Kam arritur të kuptoj më pas, edhe për shkak të impaktit që ka pasur në jetën sociale të vendit vet, uh, Diego Armando Maradonën. Ka një debat cili është futbollisti më i madh në kuptimin teknik i të gjitha kohërave, po besoj sikur debati të jetë cili është futbollisti më i kompletuar në të gjitha senset politike, sociale dhe të impaktit, besoj që Maradona është para të gjithëve. Se nuk ka qenë vetëm futbollist. Edhe impakti i tij ndaç në Napoli, ndaç në Argjentinë, po edhe në përgjithësi në jetën simbolike të të shoqërive të kohës vet ka qenë ka qenë mjaft i madh. Kështu që biles kam pas shkruar diçka në murin e Facebookut tim para disa vitesh ku thoja që në fakt zoti i futbollit është Maradona, kuptimin. Ndoshta teknikisht Messi mund të jetë më lart. Po. Mund të jetë më lart, po edhe aty ha diskutime sepse e, ata që marrin vesh nga futbolli thotë sot është më e lehtë të driblosh. E para se fushat janë më të mira, nuk janë si fusha patates. Sulmuesit janë më të mbrojtur nga gjyqtarët. Plus janë më të mbrojtur, nuk e hash qelin si haje po. nga Gentilia njëri në kohë, domethënë. Por prapë se prap përgatitja fizike sot është më e mirë, është goxha më e mirë e, e futbollistëve. Kujdesi ndaj ndaj trupit, dieta. Është vështirë t'i krahasosh në nivelin teknik, por ama nëse do të shohësh futbollistët si më shumë se futbollistë, si simbole të një kohe, si simbole të një shoqërie. Unë besoj që deri më sot futbollisti dhe ndoshta sportisti më i rëndësishëm uh, ka qenë ka qenë Maradona. Ndole te sportistët më të rëndësishëm, ke ndjek sporte të tjera Rin? Do të thotë po, meqë po flasim për socialen, solla fëmijërisë Muhamed Alin, për shembull, që është një shembull tjetër i Gjatë fëmijërisë adoleshencës kam pas ndjekur shumë sport me tim atë në televizor, ndiqnim Olimpiadën, Kam qenë e pasionuar deri vonë pas basketbollit, mbas Chicago Bullsave. Kam pas parë ndeshjet e tyre, të paktën derisa uh, u largua Michael Jordan. Michael Jordan, sigurisht. Uh, uh, kam pas parë shumë atletikën, edhe një herë deri nga fundi i adoleshencës, domethënë kam qenë tifoz i Carl Lewisit në në 100 metra, 100 metra, 100 metrësha. I Michael Johnsonit të 200 metra që theu rekordin botëror. Më vonë është bërë dhe trajner tani personal i disiplinës. Pastaj tenis kam parë, kam parë brezi Boris Bakerit, Pete Samprasit, Andre Agassi, Andre Agassi, po deri aty nuk kam vazhduar më tutje. Ma, pasi u rrita dhe flas kuptimin nga studente sipër, jam fokusuar vetëm te futbolli, se s'kam pas as kohën e mjaftueshme për Që të rezultoi parë edhe çdo lloj pasioni më i sporti madh, që s'boja. ndoshta. Po sigurisht ishte pasioni i madh pa diskutim, domethënë. Je i mirë informuar patjetër, të fole edhe për Maradonën, na çove në kontekste tjera sociale, hapësira kohore domethënë ndryshme gjatë kësaj bisede, futbolli si mjet propagande. Flasim për shumë për Kupën e Botës që të paktën mund të jetë festivali më i madh dhe më i njohur botërisht i lojës bukur. Dhe ku të gjithë mundohen të shfaqin më të mirën, 34 38 për shembull, sheh kampione bote Italinë fashiste të Mussolinit. Në vitin 1936 që Olimpiada e Berlinit ku qeveria ose nuk e di udhëheqja lokale atje pajtoi një 27 vjeçare Leni Riefenstahl, e cila ishte regjizore domethënë për të bërë një film propagandistik që u miratua pas shumë e shumë sitave atje dhe shfaqet në 38-ën filmi Olimpia, që për nga teknikat e kinematografisë është domethënë një kështu gur themeli për sa i përket ç'filma kemi parë më vonë bazuar në këto teknika, por thyet propaganda aty sepse është Jesse Owens, një afroamerikan nga Alabama që fiton disa medalje ari, katër mos gaboj. Edhe më pas vazhdoi me vitet 60 me organizimin e botëroreve, nuk e di, në Amerikën Latine të juntave ushtarake. 78-ën, po, në Argjentinë. 78-ën e kemi në Argjentinë, po edhe më herët në Brazil, domethënë një juntë ushtarake ka qenë fuqi kur është organizuar në 50-ën, që e dogji propagandën goli i Ghiggias në Maracanã, Uruguajit. i Uruguajit, apo dalim më pas deri në ditët tona ku kemi për shembull botërorin e Katarit apo atë të Arabisë Saudite që do të organizohet më vonë. Si e ke parë edhe me syrin kritik më pas edhe si studius Po, shiko, këtë lloj fenomeni? Kampionati botëror i futbollit është ngjarja më e rëndësishme, jo vetëm sportive, po edhe kulturore. Nuk ka një ngjarje spektakli, ta themi kështu, Të ketë këtë që shikueshmëri. ketë këtë shikueshmëri dhe këtë popularitet. Patjetër. Edhe pa diskutim që politika do i fus hundët aty. Se janë sytë e gjithë njerëzimit që shkojnë atje. Dhe nga ana tjetër kemi plot shembuj në histori ku evente tilla si Kampionati Botëror i Futbollit janë instrumentalizuar politikisht në mënyrë që udhëheqës diktatorial, të korruptuar, e kështu me radhë, të kenë përmirësuar Imazhin imazhin figurën e vet, po. e tyre. E kanë tentuar jo gjithmonë me sukses, sepse unë prap mendoj që nuk mjafton vetëm propaganda, nuk mjafton vetëm spektakli. Njerëzit pastaj përballen me realitetin. Junta ushtarake në Argjentinë sigurisht e organizoi Kupën e Botës, e fitoi edhe një çik me zor, me se kam lexuar atë Kupë Bote Argjentina, e mirë po kjo nuk e shpëtoi juntën, ë, pas pak vitesh Ra. u rrëzua. Sigurisht ky botërori i fundit shumë kujt i ka lënë një shije të keqe, në kuptimin që regjime feudale aty, edhe nga plani i organizimit politik aty janë monarki feudale, domethënë janë arkaizma. Që shquhen për shkeljen e drejtave të njeriut, për shkeljen e drejtave në punë, punëtorë emigrant kanë ndërtuar ato stadiume shumë të bukura, por të lara me gjak në Cilësohet farë edhe kuptimi. skllavërim modern. Sigurisht ka pas shumë kritika, është përdorur botërori ndoshta edhe për të pastruar imazhin atyre monarkive, po edhe ka nxjerrë edhe këtë ide më që fundja kur FIFA vendos për të organizuar botërorin diku, përse do ta organizojnë në vende që nuk kanë praktikisht asnjë lidhje Me futbollin. me futbollin? Se unë do isha i pari që do entuziazmohesha sikur botërori të organizohej në Egjipt. Më kupton? Mund të jetë vend goxha i varfër, mund mungojë infrastruktura, pra marrë vend shumë i madh, me pasion të madh Kanë për traditë futbollin, futbolli, edhe po. vend afrikan, edhe vend arab, më kupton? Pra, Po. kjo që them Ka unë një shembull të bukur, nuk sepse është edhe çështje futbollistët si janë thua, aktivizuar sociale, për Pikërisht. shembull me tragjedinë e Port Saidit. Pra, nuk është se e kam hallin që pse është ky vend apo ai vend, por ato janë vende si, ku di unë, edhe S'kan Arabia lidhje me Saudite dhe tokën. Katari që edhe popullsi kanë shumë pak, domethënë nuk është se kanë ndonjë jetë futbollistike, as traditë as jetë futbollistike reale, as kanë ndonjë potencial të jashtëzakonshëm, se i njëjti diskutim ka ndodhur në 1994 kur është organizuar botërori në SHBA. SHBA. Herën e parë. Edhe aty amerikanët nuk se duan t'ia dinë shumë për futbollin, pra edhe Kam quajnë lexuar soccer. statistika Arlind që Nuk u rrit popullariteti i futbollit, domethënë. Po pra, po shpresa ishte që do e bëjmë aty për të paktën të rritur. Ç'ndodhi gjatë finales së Pasadena, domethënë se po ndërpres ndjesë Itali Brazil, rastisi që O.J. Simpson po ikte policisë për shkak qëllimit ndaj ish bashkëshortes vet, domethënë, dhe amerikanët se janë të njohur për ndjekjen e spektakleve televizive, e më së shumti ndoqën këtë ndjekjen e policisë ndaj O.J. Simpsonit se sa Po SHBA-ja ka dhe një veçanti, duke qenë superfuqi, me të gjitha pikëpamjet e fjalës. Kanë ata sportet e tyre tradicionale që janë aq të apasionuar sa që është vërtet vështirë për soccerin, si që ata për ta bërë pra. Ndash basketbollin, ndash bejsbollin, ndash futbolli amerikan janë mjaftueshëm popullor sa për ta bërë të vështirë përparimin e futbollit tradicional, si quhen. Komentin e morëm, po edhe ca shembuj shqiptar të kësaj gjëje, për shembull. Në Euro 2016 ishte kualifikimi historik, u lumturuam të gjithë, goli Sadikut, rasti Gashit, ëh, që kujtohen tani domethënë me edhe eliminatoret që ishin spektakolare, ngjarja e Beogradit, droni, e shumë e shumë histori tjera, e shëmtuar ishte pritja e futbollistëve, sepse u mor kryekëput nga politika e gjitha, domethënë ajo ceremoni, do thuash si politika do ta zhvillojë, jo njeriu i thjeshtë që punon edhe shkon në shtëpi se s'i ka dhe mjetet. Por u duk për shembull sikur e kishte bërë golin kryeministri dhe jo Sadiku ose nuk e di kryetari i bashkisë apo një ministër i asaj kohe kishin kontribuar në fushë. Edhe po ta vesh re, domethënë tifozët nuk dolën ta prisnin kombëtaren, njerëzit nuk dolën, nuk dolin populli. Është ai autobusi që shoqëron ekipin, domethënë nga Rinasi deri në institucionet tona në qendër të Tiranës, s'kishte njerëz. E vërtetë është kjo. Si e cilëson këtë? Po sepse njerëzit reagojnë, domethënë kur e shohin që ka një instrumentalizim të jashtëzakonshëm politik, ata distancohen se nuk duan të jenë pjesë e një spektakli të parapërgatitur. Madje edhe në Evropianin e fundit kishte personazhe të çuditshme që thoshin që kombëtarja jonë u kualifikua falë Edi Ramës, domethënë, po. thua se bëri ai gol. Po nga ana tjetër kjo tregon edhe diçka për jetën politike në Shqipëri. Fatkeqësisht sot në Shqipëri nuk ka figura politike me një autoritet të madh qytetar, sa që të jenë konsensuale. Do të bëj një krahasim. Në 1982 Italia fiton Kupën e Botës dhe presidenti i Republikës ishte një ish partizan Sandro, Sandro Pertini, Pertini, po edhe njeri me një autoritet padiskutueshëm politik. Arrendersi o perire. Po pra, do të thënë kuptimi që njeri që e donin gjithë, kuptimin po. edhe kundërshtarët e politikë e respektonin jashtëzakonisht. Edhe ishte bërë president i Republikës dhe presidenti ka aty ka një rol honorifik, nuk është si kryeministri. Por ne nuk e kemi një të tillë, pra nuk është se kemi një president që të jetë jo vetëm mbi palët, po të jetë një figurë politike dhe kulturore aq e rëndësishme sa që ta bëjë presidenti këtë gjë. Pra në qoftë se do organizohet pastaj një ceremoni mbarëpopullore, të jetë një figurë që është si thua e respektuar nga të gjithë dhe nuk krijon ndasi politike. Ke çfarë ndjesi njëri nga ne po. që është bërë president, po. Ndërkohë që këtu ta merr flamurin, ku di unë, Erion Veliaj ose Edi Rama, po, kushdo qoftë. Edhe kjo e, si thash, e, i bën njerëzit që të të distancohen, me drejt distancohen. Po, sepse një farë e përvetësojnë, përvetësojnë diçka që është e të gjithëve. Reagim, domethënë deri në antipati. Tani ne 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 shijojmë futbollin, pse kthehet kështu? E vetmja gjë e bukur asaj ceremonie ishte që u ftu domethënë kujtoj atëherë Ismet Bellova te ceremonia pritëse, më ishte po, një po. gjetje dekori e këndshëm për vetë rolin e, e, e Ismet Bellovës, domethënë në gazetarinë shqiptare. Po këtë fenomenin për shembull që Ok, Shqipëria tani po, ose të paktën në sytë e mi, po investon te, te, te turizmi, te dukja, te PR-i, siç quhet, domethënë këtë gjuhën televizive të kohëve tona, edhe patjetër e përmendëm edhe ke te organizimet e kampionateve botërore që është eventi më i shikuar Kupa e Botës, e normalisht aty do përqendrohen edhe energjitë më të forta publicitare. Ë me sa po kuptoj kombëtarja është bërë një diçka e tillë edhe për ne, pra një një kartë, një një, një bileto da visita, kartë vizitë, domethënë për për të shfaqë edhe Shqipërinë botërisht, edhe vërejmë domethënë që kandidatët e huaj për të qenë trajnerë të kombëtares kalojnë nga zyra e kryeministrit. E çka komenti ke Arlind? Në rast se do të binte ndonjëherë të ishe në në ato kate të pushtetit, do silleshe në të njëjtën mënyrë apo do kujtoheshe që dikur fola me Andin te ai podcasti i vogël atje? As, as bëhet fjalë, unë jam njeri shumë i apasionuar mbas futbollit, Po nga ana tjetër i di një kufinjtë e mi dhe kufinjtë e përgjegjësisë së zyrtarëve publik, siç i duhet kryeministrit ose një ministri ose një deputeti që të fus hundët në zgjedhjen e trajnerëve. Është, nuk e di, nuk ndodh në asnjë vend normal të botës, në asnjë vend normal të botës. Në ndonjë diktaturë mbase ndodh më që i bie bilbilit ai diktatori thotë merre këtë se më pëlqen, edhe të gjithë rreshtohen aty. Po në vend, në vende që janë normale demokratike, kjo gjë nuk ndodh dhe nuk ka se si të ndodh. Detyra e qeverive është që të mbështesin sportin. Sporti në Shqipëri është në krizë, domethënë nuk ka investimet e duhura, nuk ka një kuadër legjislativ që të ndihmojë sponsorizimet në sport, pra që ndihmojë investimet në sport. Dhe këtë detyrë që qeveritarët nuk e bëjnë, e kompensojnë pastaj duke u sjellë si drejtues federate apo si trajner futbolli. Po, e drejtë. Do të ç'i duhet një kryeministri që të bëjë rolin e trajnerit të futbollit dhe mbi të gjitha të përpiqet të përvetësojë atë që është e të gjithëve, se mua kjo më shqetëson domethënë. Shiko, te kombëtarja e futbollit jemi tifoz të gjithë. Sigurisht secili mund të shkruajë në faqen e vet, bëj një koment S'ka problem, shkurtër, po jemi është tifoz, krejt, apasionohemi. është krejt normale, por askush nuk mund ta përvetësojë. Gjithsecili kur vjen puna tek skuadrat është njëri nga të gjithë. Më kupton? Është njëri E qartë. nga, do të thënë, edhe fakti që kur shkojnë në stadium, po ta vesh re, zihen këta njerëzit kryesor të politikës, se kush rri në, si thua, në ato vendet e nderit, në ato tribunën e nderit, gjithë Mhm. Kush është më krekosen afër, aty. po. A thënë, tregoj që është tamam si ata perandorët dhe aristokratët e dikurshëm romak që shihnin ndeshjet e gladiatorëve duke ngrënë gjëra të mira, ndërkohë që të gjithë tjerët, si thua, shkojnë në stadium si qytetarë të thjeshtë. Unë sa herë që shkoj në stadium shkoj mbrapa porte. Marr fëmijët e mi, bashorten, Aty është bileta më e po. lirë, është dhe tifozeria më e mirë mbrapa porte, Ma edhe të shkoj aty dhe kam përshtypjen gjithë jetën time të shkoj mbrapa porte. Sepse më shijon ajo lloj ndeshje ashtu dhe më pëlqen fakti që jam tifoz si të gjithë, pavarësisht pozitës sociale që kam sot ose që mund të kem nesër, në stadium shkohet si të gjithë, më kupton? Normalisht, pra, për të shijuar dhe për Për të parë një sport që shijuar- është për të gjithë, jo ekskluziv, Tamam, tamam, ëh, që është tamam një domethënë, sport popullor, për domethënë të gjithë, pra. futbolli është sporti për shembull më popullor në botë. Patjetër, patjetër. Më ka bukur kureshtar si rast Arlind, po dhe kam dashur ta diskutoj, domethënë, po si kam pas një droje domethënë për të shprehur publikisht për atë rast, sepse do më vite një ushtri kështu komentesh domethënë që je dashakeq karshi rezultateve, arritjeve dhe jam rryt. Edhe s'po më vjen mirë, ndoshta më herët kam qenë më reagues, tani kam filluar të logjikoj edhe kam qejf të kemi çik qetësi më shumë se sa përplasje publike. Po nuk më erdhi fort mirë për shembull që medaljet e para olimpike të Shqipërisë ishin ato të mundjes, medaljet e sportistëve çeçen, të cilët u naturalizuan shqiptar. Pse nuk më erdhi mirë? Nuk më erdhi mirë për faktin sepse nuk është se ne kemi një lëvizje tani që po pajtohen dy sportistë të shkëlqyer nga pikpamja sportive, edhe po i merr ti domethënë, edhe po i përdor ata njerëz, po i përdor në kuptimin e mirë të fjalës, po i paguan, po patjetër po u merr atyre një shërbim që nuk e di, do masivizosh mundjen në vendin ton edhe do përdorësh për instruktor dy kampion olimpik. Ata ishin thjesht e udhaj pasaport, fitun ato gara, ato neshe, Dhe mund të ikin parë, dhe mund ndrojnë edhe mund ndrojnë edhe skuadër. Po më mbaron karriera lëvizje. Kupton? Unë dyshoj që ata domethënë do hapin palestra këtej dhe do çosh çunin ti ose unë domethënë për të stërvit mundje me këta kampion. Nuk e shoh si lëvizje, nuk e shoh, po të bërë një paralelizim të vogël me familjen Kuka në Pejë, në Kosovë, domethënë që kanë marrë atë palestrën e familjes edhe kanë prodhuar 5 medalje olimpike për Kosovën. Do me thënë, qikat e lagjes, do me thënë që u bën gocat e lagjes, në hallës që u bën kampion olimpike. Ky është ai rasti që më tërheq mua, do me thënë, dhe ta shijojnë, them, okay, e gëzohem kombëtarisht që fitum një medalje. Dhe po flasim për një sport ku ne kemi shumë traditë. Patjetër, Në mundje dhe peshngritje kemi shumë traditë. Kemi pas Se të kishte një sport ekzotik që s'ja themi dot, ski për shembull, dakor, po e marrim Edhe aty kemi blerë një, Lara kulturin. Por që dakor, po dhe që sporte kështu të rralla për Shqipërinë dhe për kulturën tonë, mbase ka më shumë vend se thua mësojmë. Po këtu ke një trashëgimi, ke, ku di unë, të them një kundër rast domethënë, se ndoshta kush e ndjek këtë podcast do thotë ore çfarë po bëni se kthy. Jo, nuk e kthym. Futbollin për shembull në Kinë. Shqipëria asaj kohe çoi Loro Boriçin. Do edhe nuk është se morën Loron se ishte ku di unë Otto Rehhagel apo ishte nuk e di, domethënë për përmend një emër tjetër. Nuk e di. E morën sepse ishte instruktor futbolli. E do të mësonte Kinë, e atë të dije, do transmetonte atë dije që kishte. Po kjo më çudit për shembull, kjo kundër veprimi ynë. Po sepse Si e gjykon? mendojnë gjërat nga sot për nesër. Japim dy pasaporta, marrim dy medalje. Qa sjell për? Këtë vit asgjë më pak publicitet dhe asgjë tjetër. Do të thënë, çfarë do po ndodh tani? Çfarë do ndodh pas 10 vjetësh në sportin e mundjes apo në peshngritje apo ku di unë, në sporte të tjera. Po janë politika dritëshkurtra që mendojnë, biles nganjëherë mendoj se qëllimi është gati një postim Facebook, një postim i suksesshëm Facebook edhe justifikon kjo, justifikon gjithçka. Po ashtu, me që po flisim për futbollin, sigurisht unë jam shumë i gëzuar që të gjithë shqiptarët, në kudo që të kenë lindur, vinë e luajnë për Shqipëri, po kjo ne na ka mbuluar disa probleme, që është kampionati shqiptar. Lokal. Do të thënë, Patjetër. ne imagjino sikur të mos kishim futbollistët shqiptar të lindur dhe të rritur në diasporë. Çfarë niveli do kishte kombëtarja e futbollit në Shqipëri? Dhe edhe sukseset e kombëtares shpeshherë kanë shërbyer jo si nxitje për futbollin vendas, por si mbulesë e problemeve të thella që ka futbolli në Shqipëri. Me rritjen e kombëtares u çu niveli i kampionatit. Ç'na duhet në kampionatin, ne po marrim rezultate me kombëtaren. Ç'na duhet prodhimi lokal kur po na sjellin fëmijët emigrantët? Mua më vjen keq kur shoh, me thënë, shkoj her pas here në ndeshje futbolli kur luan Partizani, edhe më vjen keq që si thua një pjesë të rasteve, uh, si thua, uh, ky entuziazmi tifoz, entuziazmi tifozëve nuk i përgjigjet nivelit lojës, po kupton, në kuptimin teknik të fjalës. Është vërtet, është vërtet. Edhe kam frikë që nëse nuk ngrihet niveli i lojës, edhe tifozeria do fillojë të të zbehet, sepse tifozeria është pasion sigurisht, Jemi po ka nevojë edhe për ta luash topin mirë, më kupton? Pra, ka nevojë brum, si quhet, të luash mirë, sidomos pastaj kur sheh futboll nga kombëtarja tek futbolli ndërkombëtar ku niveli është është shumë i lartë. Normal. Normal. Ëm um, Sokrates, biri i një autodidakti, i cili ishte i mhm. apasionuar pas filozofisë, e quajti mm. djalin e vet Sokrates, ky u bë më vonë mjek, futbollist, edhe sindikalist, protagonisti i demokracisë korintiane me me Korintiasin, ku vendimet në klub duhet të hidheshin me votë nga lojtari deri te magazinieri i po, po. ekipit. Ishte një sociolog, faktikisht drejtor teknik i klubit. Mm -hmm. Aty te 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 Korintias, ky ky fenomeni për shembull Arlind, si e shikon tani në këtë pozicion ku je, po edhe A kemi pas njëherë një shembull shqiptar që mund t'i afrohej ose mund t'i afrohej? Nuk nuk e di, nga Sokrasi mbaj mend dhe faktin që ka vajt luaj me Fiorentinën, edhe kur e pyetën than tha që erdha të luaj me Fiorentinën dhe tha se dua të lexoj Antonio Gramsci në gjuhën e vet origjinale, do të mësoj italisht edhe të të lexoj Gramsci. Po unë këtu jam i pashpresë, jo vetëm për futbollin shqiptar, por futbollin gjithandej. Duhet të kesh parasysh diçka që deri para nja 40 viteve të ishe futbollist, sigurisht të siguronte të ardhura të mira, po ti duhet mendoje edhe për diçka pas. Më kupton, duhet thoje duhet të bëj një shkollë, të, të kemi pasion tjetër, sepse jo detyrimisht do jetoje do jetoj nëpërmjet sportit. Po. Sot futbollistët profesionistë, sidomos këta që luajnë skuadra të mëdha, e di që po luajtën nja 10 vite futboll, do jetojnë shumë mirë pastaj. Mm. Dhe nuk kanë po themi këtë qasje, nëse këtë shtysën që të dinë më shumë, të shkollohen më shumë. Një pjesë prej tyre s'bën as shkollën e mesme, sa di unë. Lë edhe, ku di unë, po, lë edhe gjimnazin, po, nëse ka shumë talent, nuk, nuk duhet. Nuk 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 bën. Pra janë më pak të formuar, duke qenë më pak të formuar, edhe kuptojnë më pak peshën e tyre sociale. Tani tek tuk mund të gjesh një futbollist që merret me drejtat e njeriut. Unë jam tifoz i Bayernit dhe di që për shembull Manuel Neuer, Leon Goretzka kanë një profil po, Joshua Kimmich është marrë gjithashtu publik. Pak. Mirëpo janë shumë pak krahasuar me ç'kanë qenë dikur ku futbollistët ishin ishin më kishin lidhje më organike me shoqërinë. Do të thënë ishin pjesë e tifozerisë, vinin nga populli, përfaqësonin, ngrinin zërin bashkë me ta, sigurisht Sokratesi është shembull i veçantë, se nuk ka tjerë si ai, po tjetër, jo thashë por prap, ka pas mjaft më tepër, uh, ku di unë, Johan Cruyff kishte kritika për botërorin e 78-s, nuk mori pjesë. Nuk mori pjesë, vërtet. Uh, aso kohe, domethënë Breitneri ka pas qëndrime shumë të forta, po. radikale, sociale, domethënë. Kemi rastin e Carlos Caszelyt në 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 Kili, për shembull, që u torturua e ëma dhe po. doli përpara zgjedhjeve, masi ishte tërheq nga futbolli zonja që është torturuar nga pushteti po. në Kili është nëna ime, domethënë dha një mesazh qartë. Nuk ndodh sepse sot futbollistët, flas futbollistët e famshëm me klube të mëdha, janë edhe pjesë e kësaj rrjetës publicitare të agjentëve mm -hmm. që ti do të mbash një lloj profili, po, nuk do të rrezikosh gjë. Po. E vërtetë. Kështu që pastaj edhe kur mbahen qëndrime, si për shembull gjatë uh, Black Lives Matters, ato janë prapë të institucionalizuara, pra është një frymë nga lart që thotë uluni në gjunjë, po. por nuk është se është autentike. Autentike ka bërë ai uh, futbollisti amerikan, futbollisti amerikan në fillim që u ul në gjunjë kur u këndua himni. Po, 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 pastaj kur u bë masive, u bë po. me urdhër nga lart, edhe nuk ishte fare e natyrshme. E drejtë, e drejtë. E drejtë. Goli më i bukur që ti ke pas si tifoz. Më i bukuri është domethënë si për sytë e tu më i bukur, ja? se mund të jetë edhe thjesht një penallti e shtyme, që për ty është më i bukur si gol. S'e kam menduar ndonjëherë, por meqë folëm pak më herët, e përmendëm goli i Hysen Zmijanit në ndeshjen me Gjermaninë. Ka marrë një hark topi, do të topi nuk ka kaluar murin nga lart, e ka kaluar murin anash, më kupton? Edhe ishte vërtet gol shumë i bukur. Edhe ishte goxha larg, mm, pra mm. goditja e dënimit ishte larg vijës, mund të ishte 30 metra apo apo më shumë. Ishte vërtet gol shumë i bukur. Të paktën ky më vjen në mendje mua, patjetër pastaj në televizor kam parë golin e Maradonës 86. 86, po, kundër Shqipërisë. Si thosh, kundër Anglisë. Po të tjerë nuk se më vin mendje. Mm -hmm. Ka gola të bukur plot sepse edhe niveli teknik i futbollistëve sot është rritur shumë. Patjetër, patjetër. Mund të shprehen shumë mirë. Më përmende pak Hysen Zmijani tani gol cilësohet si ndoshta mbrojtësi modern i djathtë më i mirë që kemi pas. Kombëtarja Arlind, sipas teje, më e forta që ke parë, edhe më e dobta që kemi qenë cop cop. Po shiko. Si tifoz gjithmonë. Ah, për mendimin tim, kombëtarja që ka pas luajtur më bukur edhe ka pas edhe është një goxha potencial. Ka qenë diku nga fundi i viteve 90, fillimi i viteve 2000, okay. ka qenë Astrit Hafizi, mos gaboj. Po. Astrit Hafizi trajner. Luaj në sulm, luaj me tre sulmues, luante, ku di unë, ishin kulmin e vet. Uh, Bushi, Rraklli, Bledar Kola që unë mendoj mund të jetë ndoshta futbollisti më i mirë që kemi pasur ne. Mm -hmm. E kanë këtë, do të thonë ai pak e mbaj mend, domethënë mbaj mend golin që ka bërë në Gjermani, po mbaj mend si mua më duket si një lloj Zidani shqiptar, edhe në trup, edhe në lëvizje, edhe në pas, ka qenë i jashtëzakonshëm, ndonëse nuk ka luajtur shumë vite, nuk e di me kombëtare, nuk e di për çfarë arsye. Ka qenë Murati, Haxhi në krah. Krah majt, patjetër. Ë shumë virtuoz, domethënë me, me, me topin. Mbrojtje ka qenë mbrojtës shumë modern Geri Çipi, domethënë. Mm. Më mbaj mend ca ndërhyrje të tij që më vetëm se ajo kombëtare besoj nuk ka qenë shumë e disiplinuar. Do të thotë mund të bënte lojëra të jashtëzakonshme dhe prapë humbnin 2-1. Në vërtetë, ose golat në fund. Ë, uh, unë mbaj mend për shembull një ndeshje çik më herët, ka qenë Shqipëri Gjeorgji e 94-s, ka fituar Gjeorgjia 1-0 dhe Shqipëria mund të ketë rënë 7 herë shtyllës e mund të ketë pas 20 raste dhe asnjë nuk u bë gol, po kupton? Kështu që si cilësi loje, në kuptimin e lojës sulmuese, Unë mendoj që ajo ka qenë më e dobta, nuk di ta them, domethënë nuk ka ndoshta ndoshta se brezi mbas evropianit të 2016-ës, ndoshta tani po kam frikë se mos bëj ndonjë gabim. Shpesh herë shihet edhe te rezultatet. Fatmirësisht Shqipëria ka filluar të luajë në mënyrë të disiplinuar dhe të ketë rezultate të mira, mirëpo si cilësi loje, mua më dukej se ai futboll futbolli i vjetër ka qenë më romantik dhe ka qenë më i bukur. Po, normal, normal. Gjithsesi, më mirë pak dhe nostalgjia ndoshta në gjykim. Po me gjasë. Nganjëherë mund të thuash dhe me drejtë, ka rëndësi të suksesi se të luash mirë, të humbësh me Gjeorgjinë, ti je gjithmonë i parafundit. S'ka kuptim, nuk ka zbavitje. Nuk ka zbavitje. Hajde më mirë luaj keq edhe futu në Evropian se është bukur, ë, por Nga futbollistët e kombëtares, kë do veçosh si më të parapëlqyerin? Po ja, m'u kujtua Bledar Kola. Bledar Kola. Një edhe këtë lidhe me Partizanin, Lefter Millo. Lefter Millo, traktori. Uh, I cili ka humbi jetën në 96, mos gaboj në aksident, dhe iu ndërpre karriera, Greqi, po. edhe jeta, jo karriera shumë herët. Po ka qenë një futbollist goxha, goxha i fortë edhe teknik, edhe luftarak, uh, Pastaj po, edhe edhe Bledar Kolën do ta shquaja. Ta një lloj Zidani shqiptar më sa e marrë shumë futbollin. Kujtimi më i bukur që ke futbollistik ose disa ndoshta, që mos të të vendosësh si të vendosësh vetëm për një. Nuk di ta them, domethënë zakonisht skuadrat të cilat janë Romës këtu në Tiranë, Ligës Konferencës apo jo? Po, po, edhe aty jam gëzuar, mirë po duhet pas parasysh diçka që nuk është ishte në far kupe. Po, mirë. Kupa e parë që kupës. për Romën ishte uh, ishte kupë. Uh, Ke parasysh diçka që skuadrat me të cilat unë jam tifoz nuk është se fitojnë shpesh. Uh, uh, por mund të them ndoshta Ajo që më ka bërë më shumë përshtypje ka qenë fitorja e Kupës Botës nga Gjermania në 1990-ën. Okay. Dhe tani për të kthyer tek futbolli shqiptar, fitorja me Greqinë 2001 në 2004-ën, në 2000 kam qenë në stadium në atë ndeshje. Edhe unë kam qenë në stadium. Edhe ka qenë, ka qenë, domethënë një diçka e papërfytyrueshme, kuptimi i elektrizimit, e entuziazmit, e një tifozerie që s'pushonte asnjë moment e golave që kanë qenë, sidomos ai i dyti i Aliajt që edhe aty s'e merr vesh si shkon topi, domethënë me çfarë force dhe me çfarë trajektore shkon topi. Këto mund të jenë si momente, uh, momente kështu që kanë lënë shumë mbresa. Interesant është fakti për shembull që atë nesër me që jemi të dy tifozë Partizanit, edhe unë tifoz i Partizanit jam, mm. nuk e thash në këtë bisedë, mm. po besoj publikisht tani nuk është se kam fshehur ndonjëherë. Mm -hmm. Edvin Murati dhe Adrian Aliaj kanë qenë futbollistë Partizanit te moshat dhe i dhanë. Deri në atë kohë ndoshta ishte fitorja më e madhe që kishte arritur Shqipëria. Me 4 shtator 2004, Murati ka dhe histori interesante sepse është i arratis domethënë nëpër kufit mes Gjermanisë dhe Francës për të arritur deri në Paris te i vllai që kishte emigruar më herët. E kështu historish, domethënë që vinin, edhe kjo fitore vinte 2 muaj fiks, në 4 korrik ishte shpall kampion Europe Greqia, më 4 shtator kishte ndeshjen e parë zyrtare, mas Dhe rrugët e qytetit kanë qenë plot gjithë ditën, që përpara ndeshjes, madje edhe një ditë përpara, pas ndeshjes, më ka qenë një, domethënë festë kombëtare. Kur shikon futbollin lokal, Arlind, edhe më the që shkon në stadium, mor si frymëzohesh tash, duke pa këtë lloj besueshmërie që po prek nivelin zero të kampionatit, si frymëzohesh për të shkuar në stadium, në rast se po shkon Shiko, në stadium unë shkoj sa herë ka derbi. Okej. Okay. Um, deri para një viti apo dy vjetësh kam pas shkuar të shifja një ndeshje tek tuk Partizanit tek stadiumi te stadiumi i ri i ri i okay. Partizanit, por këto dy vitet e fundit për shkak të angazhimeve të mëdha shkoj vetëm kur ka derbi. Çoj fëmijët, janë fëmijët po ashtu tifozë me Partizanin. Kam një vajzë një djalë. I paç mirë. Faleminderit. Edhe janë janë bërë tifozë të, të Partizanit, kështu shkoj bashkë me ta. Uh, sigurisht ata janë më entuziastë se unë, se mosha normal bën të vetën. Më pëlqen atmosfera shumë e tifozerisë, loja nganjëherë më pëlqen, nganjëherë nuk më pëlqen, se si thash, pres një çik më shumë nga pikëpamja uh, teknike, gjithsesi derbi është i bukur për shkak të ri, po. rivalitetit. Edhe ka diçka që uh, Tifozeria sado që e shan njëra tjetrën, është kushti i ekzistencës njëra tjetrës, do të thotë, po mos ishte ai kampi andej s'do ishte as ti këtej. Kështu që kjo në instancë fundit na mua më shtyn të them që shiko duhet me pas respekt. Do të imagjino imagjino uh, një kampionat pa derbi, do të thotë imagjino një kampionat pa kundërshtarin tënd specifik. Kur të rësh todi nga nga futbolli, po, tifozeria e Romës tha pension të mbar nga rivalët e gjithë jetës, po, po, po. E çun mesazhin që Kështu që duhet të ketë duhet të ketë edhe edhe respekt. Sigurisht tani ato 90 minuta çfarë nuk thuhet, çfarë nuk bërtitet, po është pjesë e lojës prapë se prapë. Është pjesë e lojës, është është bukur. Unë do doja shumë që të vinte prap dita kur të paktën gjatë derbit stadiumi të mbushej plot, se nuk është plot, është gjysmë i braktisur, nuk është gjysmë bosh është. As më shumë se gjysmë. Vendoset titulli. Jo, nuk është, nuk është, domethënë. Vetëm kombëtarja ka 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 forcën që të mbush uh, stadiumet. që të ngrihet një çik më shumë niveli niveli teknik në mënyrë që të vinë më shumë njerëz në stadium. Mendoj nga ana tjetër që duhen nxitur, sidomos fëmijët të, të rinj të vinë në stadium, duhet të ketë një politikë më të mençur të biletave. Po. Do të thënë, biletat kam përshtypjen duhet të jenë shumë të lira. Nuk janë dhe aq të lira sot. E kupton? Ka shumë njerëz që duan të jenë në stadium, por nuk ua mban xhepi. Dhe kur ai stadium është aq i madh, çfarë të kushton që si thua ta hapësh derën për të gjithë. Unë mbaj mend kur kam qenë fëmijë dhe i ri, që në pjesën e dytë hapeshin dyert e stadiumeve. Gjithmonë ka qenë. Sot nuk ndodh më kjo po, gjë. Sot nuk ndodh më. Dhe është gjynah i madh që nuk ndodh. Pse jo? Do të thënë fundja kush do ta shohë një ndeshje, pse mos e shoh. Se nuk është se po ata që janë me pare në dorë po nxitojnë për bler bileta edhe do e zënë vendin të parit. Tre çereku stadiumit bosh që bosh është, do të thotë hapi dyert për njerëzit. Po. S'kushton asgjë. Interesante. Partizani më i fortë pas 90-s, kush ka qenë? Ose le të themi Partizani më i fortë pas vitit 2000. Do të thënë, flasim epoka Xhani e mbrapa deri te Partizani i këtyre dy titujve. Partizani ka fituar këto tituj, këto dy tituj në vitet e fundit, ka pasur një skuadër të mirë, edhe nga pikëpamja teknike, mund ta mund ta themi kompakte. Mirë, po mua më mbaj mend kur ka qenë tani si vite, kur lojtari më i mirë i Partizanit ishte Dorian Bylykbashi. Idhulli i fëmijërisë time. Ai më pëlqente shumë kur ka qenë edhe kur luante um, Ka qenë vitet 2003-2006. Kujtoj emrin e lojtarit kombëtares që u kthye të luajë për Partizani. Klodian Duro. Klodian Duros. Klodian Ka luajtur bashkë Duro me po, Bylykbashin apo një, një periudhë të shkurtër sepse Duro iku sërish jashtë okay. dhe më pas aty Dori u bë 10 Kështu që nga pikëpamja e cilësisë së futbollit unë mbaj mend atë Partizan që është më i miri. Po s'fituan gjë atëherë, më një kupë Shqipëria apo jo? Një kupë të shumë diskutuar okay. Shqipëria. okay. Vetëm aq, po. po. Nuk është se fituan gjë, po e mbaj mend dhe mbaj mend për mirë. Po si e si e jetove për shembull atë emocionin e titullit pas 26 vitesh mungesë me trajnerin Gega? A e ke ndjekur atë sezon? Mirë, pjesërisht, po okay. kam qenë kam qenë uh, pak herë në në stadium. Mirë, por do kisha dashur që titulli të fitohej kur unë isha më i apasionuar. Edhe më i ngeshëm. Edhe më i ngeshëm. Normal. E kam pas thënë dhe një herë uh, kur më pyetën në televizor për pjesëmarrjen e Shqipërisë në Evropianin e 2010. Si unë jam gëzuar si të gjithë shqiptarët, po thoja, imagjino sikur Shqipëria të kishte marrë pjesë në Evropianin e 92-shit, kur unë isha 11 vjeç, do kisha luajtur mendsh në atë moshë. Pra, ka shumë rëndësi edhe mosha kur ndodhin këto ngjarje sportive. Kur je fëmijë, kur je adoleshent, ke një, do të thënë, unë mbaj mend një ndeshje e kisha në mendje një javë para se të ndodhte. Pra flija dhe mendoja çdo ditë si fëmijë për ndeshjen që do ndodhte ndodhte pas një javë. Ka ndodhur shpesh për ndeshje derbi më këtë. Kështu që prandaj më vjen keq nganjëherë që edhe këto ngjarje relativisht të mëdha që kanë ndodhur me me sportin shqiptar mua më kanë gjetë në një moshë më të madhe se ç'duhet, po fatmirësisht fëmijët e mi kanë gjetë moshën e duhur, kështu që ata i kanë shijuar më shumë se unë sigurisht. Kishe bërë ndonjë bisedë të tillë Erlind, domethënë kryekëput futboll e sport ka Jo, jo. Kam pas plan ta bëj me disa nga aktivistët e Lëvizjes Bashkë që janë tifozë futbolli. Po. Kanë më plan që do ta bëj mbas zgjedhjeve me kandidatin tonë për Gjirokastrën, Klevis Bebaj, tifozi i Partizanit, edhe ai tifozi i Partizanit. Kemi bërë një bisedë me të për për Gjirokastrën dhe për turizmin. Folëm pak në fund për futbollin në podcastin tonë, po aty kam përshtypjen na ndritën sytë të dyve, edhe thamë që do e lëmë një bisedë enkas vetëm për futbollin, sepse unë e kam me shumë qejf, Klevisi e ka me shumë qejf dhe unë vërtet u gëzova kur më more edhe më the që hajde bëjmë këtë podcast dhe thashë do vi me vrap se faktikisht kemi pas këtu trajner kombëtaresh, kapiten kombëtaresh, domethënë futbollist, nuk e di, koleg gazetar, Është hera e parë domethënë që vjen një njeri i cili nuk ka lujt ose nuk ka punu domethënë një sektor që ka që ka lidhje me futbollin, kështu që kënaqësi që folëm, edhe shpresoj të jesh të jesh zbavitur. Ëndrra ime kur isha i vogël, e para ishte të bëhesha futbollist, po ato e mora vesh me vëllai që s'bëhesha dot. Po. E dyta ishte meqë isha edhe i mirë kështu në këto lëndët sociale dhe të bëhesha gazetar sportiv dhe thosha si s'ka një shkollë kastile dhe vetëm për gazetar sportiv. Mbase e bëj në fund të në fund të jetës time. Ka, ka kohë, ka kohë për gjithçka. Faleminderit Erlind Qori, shëndet dhe sukses në vazhdim. Falenderoj shumë dhe punë të mbarë se po bën vërtet diçka të rëndësishme. Faleminderit për vlerësimin.